Ajo i shka një femër që i shqit me pare. Nita se qikën e saj nuk e ka me burin, që ishte e martume. Por prap nuk mujsha me hek dore pri saj. Zemra jam nuk me lejonte t'i them po ndahem. Jam një djal nga Podujeva. Historia ime është kështu. Isha në moshën 30 vjeçare, punoja ditë e natë për familjen time. Por një ditë më 22/10/2020, i shkruaja një gruaje, nën e një vajze. Si për fillim folëm shumë pak. Unë e doja shumë. Një ditë më thirri më tha eja deri në borë. Shkova aty, më qiti një gotë me ujë. E unë atë shumë e dojsha, sa që zdisha qa me ba. Një vit kaluam shumë mirë, mas një viti nita shumë senet e randa për të. Ajo i shka një femër që i shqit me pare, nita se qikën e saj nuk e ka me burin, që ishte e martume, por prap nuk mujsha me hek dore pri saj. Zemra jam nuk me lejonte t'i them po ndahem. Kaluam ende edhe mbeti ajo shtatzan me mu. Vdit fëmia para një mush e thira në telefon atë, por e mur kunata i vet edhe më tha, ti ende me të? I thash po. Mirë më tha, t'kuptoj shumë që e donë. Nuk e prita këtë reagim të saj. Tash ajo më në fund beti shtatzan prap me mu, po tash më nuk donë me fol me mu. Jemi shumë keq, jam si pa kry. Nuk di që atë bëj, nuk e di ku të shkoj. E dua shumë. Të fëmija i vdekur shkoj gjdo dit. Tash që është shtatzan me mu, 3 muaj, unë nuk di sajnë më për fëmin tem. Jam shumë keq, shpesh mendoj me lëndu vetën, por ndalem. Me mbron Allahu. Çdo sen e goja më thoj ke rri shtëpi. Motra ime vogël nuk më lenke me shku te ajo. Ajo ka pas një kunat pa martu. Tashmo jam pendu shumë. Si ku ta ktheja edhe një herë, ose me dal ajo veç me më tërgu si është fëmija. U enqim shumë me ta, burisaj rike me vla të vetin në spital mujtë e parë. Unë shkoja fleja dhe i bojshim planet si kur burë e gru. Kur mora vesht vërtetën, me lëndoj shumë. Nuk e di çka të bëj, ju lutem për këshilla.